Emigracioni ka qenë një ndër plagët e vjetra të shoqërisë shqiptare për vitet e fundit, ai është kthyer në një fenomen. Shumë fshatra dhe qytete të Shqipërisë i janë boshatisur. Një ndër to është edhe qyteti i Memalijait, i cili dikur njihej si qyteti i Minierës. Sikur se e shihni, këtu kemi ardhur në qendër të qytetit të Memalijait dhe ndodhemi pikërisht tek sheshi i këtij qyteti. Ora shënon 10:12 minuta dhe sheshi, sikur se duket, është i zbrazur. Të njëjtin fenomen vumre edhe rrugëve të këtij qyteti, të cilat ishin të zbrazura edhe pse jemi në orët e para të mëngjesit. Gjendja shumë keq. Nuk i takon Memalijait kjo gjë kështu. Fëmijët kanë ikur në emigrim vetëm. Çfarë punë ka këtu? Në Memalije. Këtu s'ka asgjë. S'ka punë këtu. Këtu vetëm këta që janë të punësuar në bashkinë. Në... S'ke njerëz jo punë. Cilat janë të ardhurat? S'kemi asnjë të ardhur fare. Këtu i ka rënë flaka, ja shikoj. Mhm. Ja. Po si jetoni? Si jetojmë me shtyrë. Një na jepti me listë. Mhm. Ja. Sa banor ka pasur qyteti? Këtu ka pasur 11.000 banor. Sa janë aktualisht? Tani ka mbetur na 1500 s'ka mbetur. Pun vetëm bashkia ka. Po punove në bashki, s'punove. S'ka pun tjetër. Ja, ja pun tjetër. Punojnë për këto kompanitë e vogla të Gjirokastrës vjen aty. Do të thënë ju duhet të shkoni në Gjirokastër. Po ja, un kam këtë nipin e vogël, pa atje kam qenë. Po po, pa Gjirokastër tjetër poshtë. Sa banor ka pasur? Po më përpara ka pasur shumë, tani ja larguam. Nga vitin në vit ikin. Pas shpinës time, në qendër të qytetit të Memalijait, shohim një banesë e cila është e braktisur. Je në shkollë? Po. Në çfarë klase? Jam viti i dytë, gjimnaz. Si është qyteti Memalijait? Çfarë të ofron ty si gjimnazi? Qyteti Memalijait kam parë fare. Qa dhe na ofrojnë e vetë? Aty s'po jo ofrojnë gjimë moshës së tretë, jo më ne. Kemi qenë gati 20 veta, kur ishim klasë 9 dhe tani kemi vajtë në 10 veta. 8 veta, po. Nuk e shikon andri, vedhëm pleqë, nuk e rini këtu. Këtu të tërë e kanë synimin për t'i kur, që nga unë i pari. Do të thot edhe ti, do t'i kësh, do t'a braktisë është qytetin? Normal. Po, është gjë e pari që na vjen në mendje. A keni shoqe këtu? Kemi me plot. A ka rini këtu? Rini, jo, rini a ka ikur. Po fëmijët ku i keni? Të larguar. Pse kanë ikur ata? Po kanë ikur për qefin e tyre, për punë, se s'ka ku të vinë. Edhe ka gjithë punë, janë ndëja. A ju del pensioni? Po, na del për në të pronë që. Unë 150 janë ato edhe jera. Qa bënë ti, si argjon këtu në Memalijat? Një bukë, edhe një gjumë shakose edhe këta. A ka banesa me qëra këtu? 7 milioni japin. S'po flasën për shitje, po flasë për qëra. A, qëra, nuk e di. Nuk e di, mu, ja. Ja, lek. Sa lek e ti në gjep tani? Ja. Katër e 500 paske. I kam plot. Do me thënë, me këto do shtysh muajnë? Muajnë. Cilat janë të ardhurat të tjera? Po, në ndimojnë do njerë fëmija. Nga i ke fëmijët? Në Greqi. Me Malia i që s'ka, të shuar fare. Pas ke bërë furnizime? Për qa të bëjmë, duham të hamë në qikë. Sa i mora ato? Këto vala i asë vetë se di. Të doli pensioni për t'i marrë këto? Të rojë rama që na i ngriti. Sa i e bëri pensioni? Po na i bëri një 8500 lekë. A ka shpi me qira këtu në Memalije? Hithë kokën latë e shiko ku duash. Sa kushton një banes me qira këtu? Aty të të pezjeqja. A ja vlen të marrë një shpi, unë këtu qarë mund të bëjë nëse vlen një shpi në Memalije? Po të ishe pensionist e ja vlen. Burin e kam të smur me emoragji celebrale. Jemi të dy burë e grua në shpi, pa një të ardhur. A ka mjek këtu? Këtu ka mjek, po këtu jam vetëm thjesht abulant, e kupton. Nuk ka do vesh në Gjirokastër. Sa të kushton ty, vajti ardhje në Gjirokastër, i lachet, vizitat, sa të ka kushtuar, me qëse pas ke sa, të freskët? Rruga tutje dhe tu është 6.000 lek personi. Unë ishe a 2, 12, edhe 22 bëm analizat, edhe tani më thuaj mua ti, nga do dalin këto lek.
Sikur se duket, situata është thuajse e njëjtë në të gjithë qytetin, edhe në lagjen ku jemi vendosur, ne gjetëm një apallat, i gjithi i braktisur. Ndodhemi në një prej pallateve të qytetit të Memaliaj për të parë se sa banor janë në këtë pallat. Këtu dera është mbyllur, por e sigur që nuk ka njeri, sepse është e gjitha me marimanga. Prap në katin e parë, këtu nuk ka nevoj të trokasim pasi Chelsea duket dhe shpia është e mbyllur. Trokasim tek dera tjetër. Doja të pyesja sa banor ka ky pallati? Vetëm këtë këtu kam. Vetëm atë atë? Lartë s'ka. Sa katë është ky pallat? Ky është 4 katësh. Po, dhe unë tani kam 2 vjetë që i kam blerë këto, s'kam parë njëri vetëm këtë familjen këto, disa herë që delë. Sa leke ke blerë banesën? 11 milion. Qëfar punë e bënë këto? Unë kam punuar 3 vjetë në punë të zezë në restorant, kuzhiniere, tani jam e pa punë, një vakë në ditë hatë ke qemenë. Qëfar punë e kanë në Memaliaj? Memaliaj është një qytetë, si kur është i rënuar nga lufta. Pit me qëra sa janë këtu? Derë me 50 e di. A ja vlen të marrë një banesë me qëra këtu? Ku ja vlen, mojtë ke qenë na këtu s'ka asin gje. Këtu zgjen një dyqan hapur. Kur ka marrë dhe unë në 2007, në ka pas goxha punë. Tani po thuaj se është qytet në heshtje. Do të ngjitemi tani në katin e tretë të këtij pallati. Edhe këtu shohim një tjetër shtëpi e braktisur. As këtu nuk gjetëm njeri. Duket që është e mbyllur dhe nuk ka njerëz që të banojnë, ndërkohë poshtë derës gjetëm njoftimin e censusit. U lodhëm deri në katin e katërt, por sikurse e pat, nuk gjetëm njeri. Si jeni? Barpaçi. A keni punë? Edhe ka, edhe nuk ka. Sa është xhiroja e ditës? Sa për të mbarajtur frymën gjallë. Sa njerëz hyn këtu? Po 10, 15. Aq. Për 10 persona rinin nga mëngjesi ndaj? Ç'a të bëjnë? Mirë se rini. Po si jeni? Mirë. A të ulem unë në mesin tuaj? Ah, okay. Po zgjuresi. Gjogja, si e kalon kohën? Mirë shumë. Na shtëpia në pazar dominon në shtëpi prapë. Ku ke punuar të të? Në minjerë, në minjerë. Në minjerë? 22 vjetë. Punon minjera tani? Ja, minjera është mbyllur të 90. Minjera kishte 3000 ca punëtor. Asi ka ngelur kështu ja. Shikon djali të marrë pensionin, unë të marrë 90.000 lekë. Çdo bëjmë ata. Sikur se e dëgjuat, edhe minatori 80 vjeç thotë se i vetmi burim të ardhurash për këtë qytet janë pensionet. Në gjithë rrugët që kemi përshkruar në qytetin e Memalijaj, sikur se e pam, gjëja me e thjesht për të gjetur janë banesat e braktisura. Sa është numri vlerësve? Po shumë pak, me çka qenë shumë pak, ka rënë shumë. Ska njerëz, kanë lëvizur njerëzit. Ku janë të rinjtë e qytetit? Po shikoj me të rinjë, shumë pak. Nuk ka vlen të investohesh në rishë gjithë ditën këtu, nuk ka vlen. Si që po vazhdojnë. Sa është gjiroja e një dita me për afërsi? Po gjiro në krasim e vitet që ka qenë, ka rem po thuaj se për gjysëm, nuk ka vlen. Cilat janë të ardhurat e këti qytete? Pensionet, s'ka të ardhurat tjere. Që janë pensionisti, janë të minerës, ata që vazhdojnë akoma që kanë ato pensionet, po ikën ata. A ka shtëpi që shiten këtu?
Ka, ka po s'ka kushtim blej me ato shpi. Nëse un blej një shpi apo marr një banesë me qira, çfarë punë më ofron? Që ti mos blesh asnjë shpi këtu, mos të vish fare këtu. Edhe ne që jemi këtu do të ndikim ti tash këtë vish.